15 marsi vitit 2008 do të mbahet mend si ngjarja më e rëndë e viteve të fundit për nga numri viktimave. 5 vjet më parë dhe pikërisht në orën 12:10 minuta një shpërthim i fuqishëm në ish fabrikën e demontimit u ka marrë jetën 26 personave të pafajshëm. 15 marsi vitit 2008 do të mbahet mend si ngjarja më e rëndë e viteve të fundit për nga numri viktimave. 5 vjet më parë, pikërisht në orën 12:10 minuta, një shpërthim i fuqishëm në ish fabrikën e demontimit i mori jetën 26 të pafajshmëve, ndërsa plagosi rënd qindra të tjerë. Prokuroria përgjithshme nisi menjëherë hetimet. Një vit më pas, dosja 29 të akuzuarve dorëzohet në gjykatën e lartë, pasi një nga të pandehurit ishte ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, të cilit kuvendi i kishte hequr imunitetin në tetor të vitit 2008 me kërkesë të prokurorisë. Gjykimi i ministrit Mediu vijoi deri në shtator të vitit 2009 dhe më 14 shtator u pushua për çdimi penal, pasi në zgjedhjet e 28 qershorit të atij viti ai rifitoi imunitetin. Ndërkohë të pandehurit e tjerë u gjykuan në shkallën e parë. Pas shtytjeve dhe një pasnjëshme procesi në shkallën e parë, arriti afro 2 vjet, ndërsa në nëntor të vitit 2011, prokuroria e dha konkluzionin përfundimtar. Akuza kërkoi 3 burgime të përjetshme për Ylli Pinarin, Mihal Deliorgjin dhe Dritan Minzollin. Ndërkohë u kërkuan 23 vite burg për Sokol Gjeçin. Si për ironi të fatit, gjykimi merr fund në mes të marsit, 4 vite pas tragjedisë në Prag të përvjetorit të saj. Një gjykim që la të pakënaqur të gjitha palët, prokurorinë së cilës ju rrëzua akuza e dënimit përjetë të pandehurit që pretenduan se u dënuan me pa të drejtë dhe familjarët të cilët nuk arritën të përmbahen pas leximit të vendimit. Pas apelimit nga prokuroria dhe të pandehurit, shkalla e dytë e gjyqësorit lehtësoi edhe mëtej pozitat e të akuzuarve kryesor, ndërsa nuk u morën parasysh asnjë nga kërkesat e akuzës. Ata përfituan uljen e 1/3 të dënimit pasi u pranua kërkesa për gjykim të shkurtuar. Zërat e pakënaqur u bën edhe më të fortë. Pyetja kryesore e tyre ishte: a ka përgjegjës tragjedia me 26 viktima? Dosja Gërdeci dërgohet në gjykatën e lartë pasi dhe prokuroria dhe të pandehurit kërkojnë të shfuqizojnë dy vendime të mëparshme. E ndërsa, akuza kërkon dënime të rënda, të akuzuarit kërkojnë pafajsinë plot. Kjo fazë e fundit pret ende përgjigje.